Si pasojë e situatës së krijuar nga COVID-19, një pjesë e administratës së bashkisë është në karantinë. Kërkojmë mirëkuptimin e qytetarëve për mungesën e shërbimit nga disa sektorë gjatë kësaj periudhe të karantinës. Ky është njoftimi i publikuar në rrjetin social Facebook nga Bashkia e Durrësit, e cila dy ditët e fundit ka mbyllur dyert pas verifikimit të dy rasteve me koronavirus që janë punonjës në këtë institucion. Ndërkohë, gjatë 24 orëve të fundit, numri të prekurve nga COVID-19 në vendin tonë është rritur ndjeshëm. Janë konfirmuar 82 raste pozitive nga 364 testime të kryera, ndërsa një pacient nga Puka ka ndërruar jetë. Shpërndarja gjeografike të prekurve është 28 në Tiranë, 18 në Shkodër, 10 në Kruaj, 8 në Durrës, 7 në Vlorë, 3 në Kamës, nga 2 raste në Kukës, Elbasan, Fier dhe nga një infektuar në Korçë dhe Pukë. Numri të infektuarve aktiv gjatë ditës së sotme në Durrës ka shkuar 33, ku përfshin edhe 8 rastet e konfirmuara gjatë 24 orëve të fundit. Dy prej tyre janë vatra të reja, ndërsa 6 të tjerë janë kontaktet e rasteve të mëparshme të konfirmuara me koronavirus.